Ambasadori Amerikan Donald Lu që prej mbëritjes në Tiranë, është prejur me emre konkret, kur ka kërkuar arrestimin e krerve të bandave kriminale, edhe sot diplomati Amerikan ka thirje të qartë dhe të prejrë për organet ligjë zbatueset në vëndin tonë, të vijen në pranga krerë të bandave kriminale, thot prejrë ambasadori Amerikan Donald Lu. Ndje në veri që disë prej duhet u esfej të votuar të këti vendi. Ata duhet të arrestohen, dhe të dënohen me të gjithë fuqin e ligjit. Për ta, ta bërë këta, vendet e këti rajoni duhet të mendojnë për zbatimin e ligjit dhe ofrimin e shërbimeve në një kontekst rajonal. Për të bërë të mundur këta, ambasadori Amerikan ka shfaqur hapur dhe mbështetin e shteteve të bashkuarat e Amerikës.